Mirëmëngjes, përshëndetje për gjithë shikuesit që mbrinë në këto moment në ekranin e Report Televizionit dhe kohën e sërish së bashku me hapësirën e fleshit informativ të orës 8 në një spari ngjarjet kryesore. Të paktën 108 oficerë policie janë plagosur në përleshjet në gjithë Francën me protestuesit të zemruar me reformat e pensioneve. 291 persona ishin arrestuar gjatë razirave ndërsa në rrugët e Francës. Qindra mijëra njerëz morën pjesë në demonstrata dhe 1 majit kundër reformave të presidentit Macron. Një nga figurat kryesore të Xhihadit Islamik në Bregun Perëndimor, 44-vjeçari Sheikh Kader Adnan, vdiq pas një greve urie 86 ditore në burgun e Izraelit. Pas njoftimit të vdekjes nga Gaza u lëshuan raketa drejt Izraelit, kryeministri palestinez akuzoi Izraelin për një atentat të qëllimshëm. Ndërsa, sot në Bruxelles do të takohet me Aleksandr Vučić, Albin Kurti ka deklaruar se në veri të vendit nuk do të ketë një Republikë Serbe, nuk do të lejohet e drejta e territorializimit dhe krijimit çdo gjëje që do dukej si Republika Serbe në Bosnjë-Hercegovinë. 100.000 ushtarë rusë janë vrarë në konfliktin mes Rusisë dhe Ukrainës, ka thënë publikisht në konferencë për shtyp zëdhënësi i Këshillit të Sigurisë Kombëtare të SBA-s John Kirby. Ai e quajti përparimin rus në Donbas të dështuar. Portugezi Ruben Saraiva shikohet një video amatore xhiruar në një lokal pak ditë përpara se të ekzekutonte Erdian Nikulaj në Shëngjin. Ai flet shqip me fjalor banal që ja mësojnë ata që janë afërti. Ky është imazhi par real i Sarajevës që nuk dihet nga del. Arben Loha nga Pogradec si pak ditë më parë është operuar nga zemra dhe s'mund kujdeset për të birin me sindromën Down dhe të paralizuar, po kështu e shoqja vuan nga disa smundje. Përmes apelit në Report TV, kjo familje kërkon ndihmë.